Përshëndetje dhe mirë se u rikthyet në një tjetër video të kanalit tim. Ju qeni të rinj, mirë se erdhët. Unë quhem Danja, ju ndodhen në këtë Danja's Channel. Who's calling me? Ok, më ra mami në telefon dhe më ndërpreu pak të vrullin që kisha marrë. Tani, unë u bëra gati sepse do dalë që të bëj pazare. Jam akoma në shtëpi, akoma nuk kam filluar një punë. Uroni për mua që të gjej një punë sa më shpejt, megjithëse kjo bie ndesh me interesat tuaja, se nëse unë gjej punë sa më shpejt, nuk do kem mundësi që të bëj video, kush e di çfarë videosh do bëj. Gjithsesi, uroni më të mirën për mua. Se kam nevojë tani. Po, do tani do bëjmë pazare. Ka bërë Alexia një listë me gjërat që kërkon të marrë. Kokofilka, patatina, ribom, se të thash gjëra të tjera, po do marrë edhe për të gatuar. Gjithsesi unë do ja u tregoj edhe juve do bëj haul. Edhe kam edhe një pako që duhet të shkoj ta marr dhe e kam shumë larg. Në fakt nuk e di pse më kishte ardhur kaq larg. Një post larg shtëpisë, domethënë. Edhe nuk e di pse nuk e sjellin në shtëpi. Gjithsesi duhet marr njëra apo sa në telefon tani që mendoj, edhe të pyes njëherë. Por për këtë pakon që do marr, do ju flas pak më shumë në momentin që do vi në shtëpi, në momentin që do e marr pakon. Tani të vesh pa këpucët edhe hajde dalim që të vim të bëjmë pazare, se do marr edhe një karrockë me vete që ti fut gjërat aty brenda. Po bëja si një ashe skena unë, ndërko kisha ruar të merja karrockën. Edhe tani unë gjitha prap lartë në shpi që mora karrockën. Tani ikim. Erdhëm në shtëpi, people. Arritëm, edhe jam ujë në djers. Fillojmë nga kokofilka. Patatina, haribo, patatina, albeni, kat kat kat. Këto i ha Alexia, nuk e dini që ose janë këto ato që donte apo jo. Pastaj, ka marrë nga këto koset Jogobela, ka marrë me lojet të ndryshme. Këtu ka me banane, me ananas, mora një Milka, gjithot, mora Luna, Kiss, mora Cornflakes Lion, ja u hoqa të kutin që të fusja këtu, një lule lakër, me që mora dhe këtë në supermarket. Si që tash pastaj, Jogobela me panna cotta me lule shtryze. Vetëm lule shtryve, mango, pjeshkë, ka që gobera pas ka marrë, mora amit me pjeshkë, Alexia donte me lule shtryve dhe banane, po nuk ishte. Mora një amita me portokal, portokal, no, ndaj se ishte nga këto gjërat këshu, portokal, mandarin, nëmë të të tash. Mora rabjata, edhe hell që pja Alexia, unë mora një ditë dy... 82-sha, jo bë 52-sha, edhe piva një dit, nuk e di se qëfar më beri, po kam që nga jo dit që kam pira të 82-shin, që më shprerë oreksi, ndoshta edhe nga stresi, ku di gjë unë e shkreta, kisha marrë 2 82-sha, kam pirë vetëm një, ta shik kam më bë fobi edhe nuk pi do të tjetën, kam ngelur aty në frigorifer, po kam marrë edhe këshu, që quen, soda limoni, që ta kem kur të ndihem, që si trazira. Mora rrush papara, domate kastraveca limona, mora bukë, sepse Alexia sot nga dha porosi për të bërë supën e Elenës, që juve e dini, në që ose nuk e dini do jo vendos këtu, të kia, të në cep. Mora banane, mora portokal, mora edhe mollë jeshile. Këto janë pazaret që bëra sot. Tani, ajo gjëja tjetër, pakoja që mua me erdi, është një pako nga një mikesha ime, nuk e quaj do të ndjekse, se kemi folur shumë edhe kemi bërë edhe mua bete që nuk janë vetë mua bete të tipit saj bukurie, ke da shumë bukur në këtë foto, etje, etje, janë mua bete të thella. Është ndjekse, do më thënë jemi njohur prej kanalit tim, prej videove të mija, por... E ndiej si shoqen time, Anisa. Anisa kishte parë videon, vlogun, që unë kisha shkuar me Evelinën të Hodo Center edhe nuk kisha marë produktet e Kylie të dato të Sephora që nuk gjeta. Edhe të shironte që të më bënte mua dhurat disa produkte make-upi. Unë kam shumë qef
edhe dëshirë që të bëj dhurata dhe surpriza njerëzve të tjerë. E kam pasion, vdes të bëj dhurata dhe surpriza. Po kur më bëjnë të tjerët pasaj dhurata, unë vjem ka shenë si kletë sa nuk jau shpjegoj dot. Por, Anisa insistoi edhe më tha, më thuaj se çfarë do që mos të marr gjëra kot, më thuaj çfarë të nevojite, domethënë që mos marr gjëra kot edhe ti mbash aty ti kesh që mos ti përdorësh. Dhe zgjodëm disa produkte. Ta më dërgoi fotografi, kishte vendosur të blinte edhe disa produkte të tjera. Tani un e kam pakun këtu, më erdhi, do ta hapim tani bashk, por dua të falenderoj përzemërsisht Anisën, jo sepse më bëri dhurat, por sepse është ndjekse që më jep këshilla, më frymëzon, më motivon, më thot fjalë të mira. Ka raste që kemi folur edhe për gjëra përtej kanalit, kështu që prandaj thash në fillim fare që është bërë si mikesh, edhe e kam shumë gjan, shumë faleminderit Anisa. Pafundësisht nga thellësia e zemrës time, shumë faleminderit. Të puth fort edhe të përqafoj. Mua, kur të vish në Shqipëri, duke qenë se unë Korçën kam më shumë për zemër, po ta bëj ftesën në Korçë, të dalim, të njihemi më nga afër edhe të flasim kështu face to face, jo vetëm nëpërmjet Instagramit. Shumë faleminderit edhe një herë. Tani ta hap, se edhe unë jam shumë e lumtur edhe me zi presë që ti shikoj se çfarë janë këto edhe që ti provoj edhe të filloj ti përdor. Po përpara se ti hapim, të vetë të ndrojmë mirë. Edhe pastaj do merremi me këto, se do bëjmë edhe swatches të produkteve që më ka dërguar Anisa. Atëre, u veshëm pak në mënyrë klasike. Me që porim në shtëpi. Fillojmë me të parën. Është Kylie Lip Kit, edhe është Kylie. Ajo që unë provova kur isha në Athinë, që nuk e mora. Tja bej swatches këtu tani, do filloj edhe do kalajis crown, ta bej gati. Ky është lapsi. Kjo është ngjyra. Ja. Më pëlqen shumë. Tani unë nuk e di në qofë se ju e keni vënë re apo jo, po kur unë pëlqej diçka, filloj e përdor atë deri sa t'ja nxjerr fundin. Këtu kemi Rare Beauty Soft Pinch... Ok, se ishte këte nga prengjistja. Soft Pinch Tinted Lip Oil në ngjyrën Happy. Këto të Rare Beauty unë më duke se nuk i provova asë kur isha në Athinë. Këto lip oil. So cute, oh my god! Shikoni pak sa e bukur që është. Pasaj do i provoj të gjitha në buzë, po t'i hapi mirë këtu. Një tjetër produkt nga Rare Beauty, Lip Soufflé Matte Lip Cream me emrin Kindness. Nuk e di se çfarë është. Sa të ngrënshme janë këto paketimet, është matë. Dhe shikoni pak ngjyrat. Selena! Girl! Sajrë e mirë. Këto në fakt duhet i provoj në buzë, se si ndihen, po që për momentin po shikojmë ngjyrat. Një tjetër lip oil me emrin Hope Soft Pinch Tinted Lip Oil. Ngjyra bim pak më e erët se kjo. Ju do thoni po bën si e papar. Po si e papar po bëj, se si kam parë ndonjëherë këto. Oh, po, më ka marrë Anisa edhe një maskera nga Rare Beauty. Më pëlqen fuqa. Sot, mund të dalë, pas dite, një shoqen time, edhe do lyen, do i përdor. Kemi zgjedhur të dyja, me Anisën, një Matte Contour Skin Stick. Kjo është nga Fenty Beauty me emrin Amber Suede. 09. Është kjo ngjyra këtu. Unë shpresoj që kjo ngjyra të më ri mirë. Besoj është okej. Dhe provojmë vonë. Ush, i pas ka një sfungjir këtu. Që mos dëmtohet. Nice. Rihanna.
Okay, I like it, Picasso. Oh, prop came in a Rare Beauty Soft Pinch Dewy Liquid Blush. The liquid blush in Checker Koya na Athene. O să ai bucu, o să înjure bucucenca. Kyoktu. Pëlqen shumë. Edhe do filloj të mësoj se si përdoret liquid blush-i. Tjetër që e kishte zgjedhur vet Anisa, ishte ky lip glow nga Dior, Dior Addict. Un as nuk e kisha menduar ndonjëherë që mund të merja një lip oil nga Diori, po ja ku jemi. Sa e re mirë. Është thjesht transparent. E bëra këtu, ja ku duket. Për këtë më kishte thënë Alexia gjithë ato herë, edhe unë nuk është se ja kisha vënë veshin, që sa më pëlqen një lip oil i Diorit, Alexia është e fiksuar me këto lip oilet. Kështu që me shumë mundësi këtë do e përdorim të dyja, ose do e përdor vetëm Alexia. Të shikoj. Tani, Anisa kishte marrë edhe një... Që është kjo tani? Rose Shine. Nga House Labs by Lady Gaga. Unë nuk e dija që Lady Gaga kishte një brand për make-upet, po që më pëlqen. Po s'ka ngjyrë të bukur. Është kjo këtu. O, sa ngjyra të bukura të gjitha. Dhe e fundit, po jo më pak e rëndësishme, është ky brushi, furça e Kylie Cosmetics që kanë dhier tani së fundmi për të përhapur concealerin. Tani, problemi është këtu që Kylie nuk bën dërgesa në Shqipëri. Edhe unë isha fiksuar me këtë brushin, po s'kisha se si ta merja, s'kisha ku ta merja. Në Greqi më duket se pash fare. Edhe thash se po më pyeste çfarë do, po insistonte shumë Anisa, i thash okay, do të them edhe një gjë tjetër, po kjo është e fundit. Edhe i thash për këtë brushin që ta provoj, se është shumë interesant dhe e përhap shumë mirë concealerin. Kam parë review shumë të mira në internet. Kështu që edhe këtë do filloj do e përdor tani që kam filluar të përdor më shumë concealer se sa makeup. Këto ishin të gjitha produktet që unë kam marrë dhuratë nga Anisa dhe po e falenderoj edhe një herë nga zemra. Shumë faleminderit se e di që e pare punës njerë di që janë shumë të kushtueshme këto, edhe e di që është diçka që jo të gjithë e bëjnë, dhe kur ofrohet ta bëj dikush që as nuk jemi njohur më përpara, as nuk jemi takuar më përpara, është një lloj vlerësimi në një nivel tjetër. Kështu që Anisa, shumë faleminderit edhe të puth prap. Mua. Tani këto unë si qash do i provoj edhe njerë, por ndoshta më vonë, sepse tani do duhet që të bëj drekën duke qënë se shkoj i ora fix një. Edhe zorët e mia po bëjmë party. A few moments later. Okej, okay. Nuk durova dhe i provova. I provova të gjitha. Edhe një pjesë i kam akoma të vendosura në fytyrë, atëre. Që pikët janë me maskerën e Rare Beauty. Super, më pëlqen. Ndërkohë, nuk e di në qoftë se ju mund ta vini re apo jo, unë e dalloj. Kemi atë blushin, liquid blush prapë të Rare Beauty që kur e vendosa edhe që u përhapa aq kollaj edhe aq bukur. Kam lëshuar një pastirm që nuk e kuptova nga doli. Ndërkohë, këtej nga kjo ana këtu kam vendosur edhe konturin. Më pëlqen se nuk është shumë i theksuar, po që e bën atë punën. Unë e dalloj dot, nuk e din që ose e dalloni dot juve. Shiko, e shikoni këtu? Ja, yeah, dalloj pa fare. Ndërkohë, kam vendosur edhe këtu concealer që e përhapa me furçën e Kylie-t, edhe ajo më pëlqeu, po gjithsesi unë duhet që të mësoj akoma më mirë se si funksionojnë këto gjëra, se jam fillestare në këtë pjesë. Kam vendosur edhe lip kitin. Jo lip kitin në fakt, vetëm atë lipstikun. Edhe kjo është ngjyra Kylie, në fakt. Duhet ta bëj këtë kështu. Se mbase dukej më mirë. Ja. Yeah. I like it. I like them very much. Tekstura që kishin ato lip oils të Rare Beauty ishin
out of this world. Nuk kisha provuar asnjëherë. Domethën nuk më pëlqente që të vendosja lip oils në buzë apo shkëlqyje sepse mendoja që do ngjiteshin, pa ato ishin Selena, të gjitha fjalët që thon për ty që janë shumë fjalë të mira, që nga të vërteta, jo se unë vendosa se marr vesh, po që më pëlqejnë shumë të gjitha. Tani ta ham se më griu. Ngjela pas atyre, si fëmijë i vogël, si fëmijë që është lumturuar ditën e vitit të ri që ka marrë dhurata. A që thoni juve, bura që të gatuaj, të bëj ato supën e Elenës, që ju thash që donë të Aleksja, edhe nuk filmova asnjë lloj gjëje nga procesi, sepse gjatë kohës që përmeresha me larjen, prerjen të perimeve, po flisja në telefonet e mi shoqe që kam patur në universitet, edhe më kishte marrë mali edhe kishim kaq kohë pa folur, edhe folo me ata do me thënë. Tani të presim të bëhet supa, të ha, edhe pasaj do bëhemi gati dhe do luemi pak, se do dalë me një shoqe tjetër nga universiteti. Po flisja në telefon me Jenin që e përshëndes, edhe do të dalim me Klean që e përshëndes. E mbani mend që kisha marrë një dritë të Jumbo me 4 poça, apo 5, nuk e di se sa kishte. Ajo drita filloi edhe si ku po shuhej pak, edhe mendova që okej, do t'i mbaruar bateritë, se vajta që bleva baterit të reja. Ja ndryshova, edhe prap nuk punonte. Tani, ose ato baterit që mora prap nuk ishin të mira, ose është prishur ajo gjëja, po ajo s'ka si të prishet nga njëra anë, se nuk është se e kam përdorur shumë, e po hajde. Tu që tani që më duhet për të bërë make-upin, nuk e kam. Se në fakt, që është e vërteta, këtu të kjo pasqyra e komodinës, duhet kishtë e ndryqim, por s'ka problem. Do e gjejmë zidhjen në një mënyrë tjetër. Shikoj një pak vitullat e mija. Hana! Sa e mira që je, të lumshin ato duar. Sa punë të mirë që bënë. Edhe tani, do behem gati. Sepse si që thash, do dalë me Klean. Klean në fakt më tha që kishte një punë. Edhe nuk më ka lënë ndonjë orar se kur do dalim. Por gjithsesi unë po bëhem gati. Kështu, do përdore edhe produktet e reja. Do kënaqem! Nuk e keni idenë, se sa jam lumturuar me këto produkte. Edhe për më tepër që janë kaq të mira, të gjitha, pa përjashtim. Më ka surprizuar edhe ky produkti i Lady Gaga-s, që ishte super, madje më duket se është edhe waterproof. Nuk kam bërë fare kërkime, të them të vërtetën, sepse e pash që mezi mi iku nga dora, edhe kur lyeva buzët, prap mezi u largua. Kështu që më duk shumë i mirë. Më thoni pak në qoftë se keni përdorur dhe ju ndonjë nga këto produktet që ju tregova, edhe cili ju pëlqen më shumë. Ky concealeri që ju tregova që më sugjeroi Varvara për të blerë, është jashtëzakonisht shumë i mirë dhe shumë mbulues. Edhe më pëlqen shumë. Shikoni fytyrën time tani. Okej, duken këto pikat, po në qoftë se ve make-up, ose në qoftë se këta e përhap mirë, në qoftë se ve foundation, do me thënë, është super. I shikoni që pikat? Janë të mi të... Pak, contour. Bobo, me këtë contourin nuk e di. Mire bera? Duhet të mësoj të bëj contour. Tani unë që parë contourin e hapa me këtë, me spongin. Po ndoshta duhet të marrë në një furqë për ta përhapur. Sa e lodhshme është të blendësh. Tani, momenti mi bukur. Nësër ka që mjaftoj, në? Të bëj një këtu? Nuk e di bre. Nuk mendoja se un do kisha ndonjëherë kaq pëlqim të madh për blush, realisht, po ky
Edhe pasi të mësoj se si përdoret. Më përdor këta. Kur e ve në buz, bëhet një me buzën, shkrihet fare. Kaq, besoj. Nuk e dini që ose duhet dhe gjithë tjetër. Nuk ka nevoj për gjithë tjetër. Po ka që është make-upi që unë vendos të bëj tani që do dal, edhe mendoj se do e bëj edhe herë të tjera. Kam filmuar 15 minuta deri tani, kështu që mendoj kur të dal edhe të jem thjesht duke u bërë gati, pa filmuar, ndoshta bëjmë gati më shpejt akoma, edhe sa më shumë të lyem, aq më shumë do ja marr dorën. Tani të presim derisa të na lajmëroj Klea. Edhe pastaj do shikojmë se çfarë do veshim edhe ku do shkojmë. Sa po vesha, u bëra gati. Lidha dhe një qik flokët. Ja çfarë vesha. Thjesht fare, një palë pantalona të zeza. Këto atletkat Adidas. Edhe nuk i kam përthyer pantalonat këtu poshtë, sepse kam filluar vesh çorape të gjata. Se kam filluar më ngrin këmbët, më plevitosen këmbët, nuk e di pse. Filloi e ftohta më duket. Tani po. Edhe do vesh edhe këtë xheken e lëkurës. Se është kështu me push nga brenda, si t'ja u shpigoj. Ja, në qo se e shikoni, dhe besoj se do më mbaj në grotës. Nuk e di në qo se do më mbaj apo jo, po besoj dhe shpresoj. Dale. Well, well, well. Hello. Për para se ti Klea, kjo është Klea. Do i këtë do vi prapë. Klasin prapë. Hello. Ndërkohë sa të vi Klea, unë sa e që vi këtu në Teg, ose do ha të Burger Kingu, ose do ha ato patatet, ato kroketat e patateve të Fishpoti, edhe erda që të marrë patate. Kam grand book, po më hajt prapë në fakt, po që nuk mund t'i rezistoj këtyre kroketave të patateve. Edhe është edhe Kristi, që përshëndes prapë. Një tash pak më përpara, të kush është Klea? Klea është shoqja ime në universiteti, e minjo që në vitë parë, po nuk është ishim në vitë shumë në vitë parë, apo jo? Ja. Kur filluam në vitë dytë në vitë? Po po benim dhe dyrë në restaurës që më dodo më nga shpia e... Kushet? Në vitë dytë kemi për restaurën? Në vitë dytë. Edhe... Më bëm që di në fakt që nuk u akua më shpejt. Se ne me Klea kemi ca gjëra që janë këshu, si kur jemi sister from another mister. Jemi të dyja me OCD. Jemi të dyja shumë të thjeshta, si që shikoni. Jo sot. Po si që shikoni në përdiqëmërin time, ashtu është edhe Klea. Kemi ca gjëra të tivit, të dyja njësoj. Jemi të fiksuara pas detajeve të dyja. Vjesim për këtë gjëra këshu. Mystery. Mysteries. Teori konspirative, paranormale, gjëra të tilla. Kështu që, ja, edhe për dhe qimi që e kam Klean, dhe që vazhdoj ta kem akoma sot, dhe shumica e atyre që njësh nga universiteti nuk është e vazhdojnë akoma, që që një. Po me Klean? Don't touch me now. Nuk është që jo, është më keqë. E kështu do me të mos avim më shumë në spotlight edhe në siglet Klean. Klea, salim ndje që u bere pjesë e kanalit të mësori. Kënajsi të isha këtu. Kalopë shumë i mërë pashëm. The next day. Mi më gjesi nga dita tjetër. Nuk arrita dot të filmoj e gjë kur erdha në shtëpi pasi dola me Klean. Sepse thjesht erdha në shtëpi unë drova, lava fytyrën dhe pastaj nani. Sot kam vendosur mos të bëj absolutisht asgjë, as të laj, as të fshi, as të gatuaj, asgjë. Sot do merrem vetëm me aplikime për punë, edhe asgjë tjetër, sepse ka kaluar çiksi shumë kohë, edhe ngela duke bërë punë shtëpie. Duhet nga shtëpia. Janë gjithë ato rroba për t'u hekurosur, por nuk e di nëse do i hekuros sot apo nesër. Tani, të haj një kos, edhe do shikoj Selling Sunset, sepse kanë dalë episodet e reja. Do shikoj episodin e parë dhe pastaj do merrem me aplikimet për punë. Later that same evening. Që thoni ju, hapa Instagramin një moment, edhe pash që një profil që unë ndjek është Emma's Light quhet.
Kishte hedhu një review për qytetin e Korçës. Edhe kishte nxjerr një fotografi të lakrorit që bëhet në Thaç në Korçë. Edhe mua më ashtu nepsi. Edhe pastaj bëra një story që më thoni se ku mund të gjej lakror në Thaç të mirë këtu në Tiranë. Edhe porosita e kam këtu lakrorin. Edhe pse thash që sot do ha supën që bëra dje, lakrori është një ide shumë herë më mirë se sa supa. Tani do i provoj një herë, nuk do ju them akoma se ku e kam marr, që të shikoj në qoftë se është i mirë apo jo, që pastaj t'ja u sugjeroj. Në qoftë se është i mirë, nëse është i mirë nuk do ju them fare se ku e kam marr. Ky është lakrori. Dhe përveç lakrorit, duhet të porositë edhe ndonjë gjë tjetër që të vinte këtu ku jam unë, dhe porosita turshi. Ka lakër arme, ka speca, ka kastraveca, edhe ullinj, edhe karota, edhe ja. Tani do ta buk se di që kam qenë mëngjes pa ngrënë. A few moments later. Për lakrorin, lakrori ishte shumë i mirë, unë e mora lakrorin me fasule sepse më kishte vajtë mendja. Ishte shumë i mirë. Edhe kisha porositur edhe ato siç ju thash turshit, edhe ato ishin shumë të mira, hëngra si babzise, më hajnë shumë, kisha qenë mëngjes pa ngren. Hëngra vetëm një kos me fruta, domethënë ato me banane. Sot është bërë një furtunë që nuk e keni idenë. Nuk shikoje asgjë nga balkoni, ishte tmerr, sikur kishin rënë rreth buk poshtë në tokë. Ishte shumë keq, vetëtinte, gjumonte. Për ju që s'keni qenë në Tiranë, se ju që ishit në Tiranë, e përjetuat edhe kaluat vetë se si ishte situata sot që është dite premte, 3 nëntorë. The next morning. Në mëngjesi, nuk e di, po mënyra se si dalun këtu për para jush, duhet jetë shumë për të vlerësuar, se rrallë dalin njerëzit këshu si të çmendur për para gjithë këtyre njerëzve. Atëve dojtë të tregoja që dje, mbrëm në fakt, para se të flija gjumë, pasi bëra dushin, vendosa që të bëj një model tjetër flokësh për Hitless Curls. Më dëgoj një prej jush, do më the një nga dritë këzate mija që më ndjek në Instagram, më dërgoj një video se si bëhet vetë me një nga këto shiritat. Edhe thash, okej, po i provoj dhe i provova. Tani do i lëshoj flokët, që të shikojmë ka bërë efekt kjo, apo nuk ka bërë efekt? Si që shikoni është vetëm një, edhe i kam bërë flokët kështu, sikur do t'i zia bisht, dhe thjesht i kam rrotulluar të kjo gjëja këtu. Tani, le të shohim rezultatin. Se si i bëra, po që kuptuat besoj. Thjesht i dhura bish këtu lart edhe e rrotullova tek kjo. Tani, e kemi orën 9:41. Në orën 11 mua më zbret në Rinas, në aeroport, një shoqe që ju e njihni se e kam dhënë përpara, Mikaela. Edhe kemi lënë që të takohemi edhe të dalim bashk, duke qenë se Mikaela po vjen në Tiranë. Është për tikën në Korçë në fakt, po do takohemi edhe bashk. Edhe nuk e di në qoftë se më ngelet kohë për të bërë, kisha qef të bëja pancakes, po më shumë se do e bëj nesër në mëngjes. Kështu që tani thjesht pak më vonë do bëhem gati, edhe do dal që të shkoj të takoj Mikaelën. Ua, plokët e mia ngjyra. Këtu kanë ngelur akoma të kuqe, këte kanë dalë, janë bërë të verdha, këte kanë dalë, janë bërë kafe. Një lëmsh, nuk e di se ç'bëhet. A few moments later. U bëra gati tani për të dalë me Mikin. Kam veshur një body golf, edhe kam kështu si gjysmë golfi, të zi, kam veshur këto streçet lëkur edhe çizmat e shiut. Kam kombinuar domethënë edhe me streçet, edhe një palto që e bleu Alexia për vete, po e kishte veshur vetëm një herë apo dy herë edhe madha mua. Dhe ja. Kaq, edhe flockat që mu bën bukur. Kam lyer vetëm pak fare buzët me atë lip oilin e Rare.
Edhe kam bërë edhe pak fare blush, as make-up, kështu foundation, asgjë, normale rregullova vetullat, edhe kam bërë edhe çapikët. Yay! Se do fillojmë ta mbajmë vetëm tani tham, apo jo? Hm? Tani un kamerë nuk do e marr me vete, sepse me mikin do ri shumë pak, duke qenë se ajo është për të nisur për në Korç, edhe nuk dua që të marr edhe kamerën që ta vë në siklet, edhe të e kuptuat besoj. Ika tani, bye bye. Ka kaluar një javë, un outro-n, mbylljen domethënë, po e filmoj sot që jam duke edituar dhe duke postuar videon, që është e dirë data 12 është sot Alexia. Yeah. Sepse nuk kam filmuar fare gjatë gjithë javës, çka kam filmuar nga java e kaluar domethënë, edhe s'kisha për mbylljen. Kështu që ju e dini vetë, përpara se të largohem, mos harroni të bëni subscribe, like, share, comment, të më ndiqni rritet e mia sociale dhe bashkë të shihemi në videon e radhës. Ju puth dhe ju përqafoj të gjithëve. Bye.